Ndarje ka shumë, ka edhe që p'i rrehin gratë, si gratë. Normal nëse i ka shoqja fajet, do të me lanë në burg me çu. N'jetë veç tradhtie nuk e fali kurrë n'jetë. Qysh ta marrsh në sakak edhe në sakak ki me la. S'ja baj vetit hallall që jam konë në Gjermani edhe jam kthy në kohë 5 vjet. Se këtu s'ka jetë. Me disponim si je? Mirë, fort. Kush ta ndreq disponimin ty, jetën? Jetën veç shoqja. Ah, gruja? Po, normal. Të sa kohë je, jeni të martuar? Jam që 16. 16 vite? Po. Na trego pak, e gjete vetë me mësit, a qysh? Ja, me mësit e kom gjetë. Me mësit e ke Po. A të ka ra mirë? Fort. Kur e pe n'fillim? Po, normal, qysh jo. E, mas, kur të thanë që kena me ta gjetë me mësit, që reagove? Ju tha, jo bre, a ke guxu, a s'ke guxu, mi thonë? Ja, s'kom guxu, prindit mi thonë s'kom guxu. Jo, kurrë. Ja, kurrë. Tregona pak si ka qenë koha atëherë, si e sheh sot. Sot e sheh shumë më mirë në atë kohë kur jam feju unë, ka një farë kohë s'po di as vetë ç'me thonë. Qysh e përshkruan qatë kohë? Vallahi, s'po di as vetë ç'me thonë. E po thu që tash ma mirë, a? Shumë larg më mirë, i kam fëmijën, i kam gruan. A menon që qëta që janë bo me mëmësyt nuk po ndahen, ma shumë po ndahen këta që pe gjejnë vetë? Normal si po. Pse? Pse, që ta marrsh në sakak edhe në sakak ki me la. Mm. Aja është e vërtet. Sakak të marrsh, sakak ki me la. Po, po, që është është. Si e sheh ti këta t'ritë sot? Vallahi për këta t'ritë nuk po di që me thonë motër se... Ndarje po shumë. Ndarje ka shumë, ka edhe që p'i rrehin gratë. Si gratë, aty nuk janë... Burrat, a? Normal. Çfarë mendimi jap? Për, për këta mu së më dohet, normal nëse i ka shoqja fajet, do të me lanë në burg me çu. Për gru nuk shkohet në burg. Për gru nuk shkohet në burg? Jo. Po Se thu pe u rininë tonë. Pe u rininë tonë. Po, normal. Nuk bën asesi me çu dorë. Ja, normal që jo. jo. Asnjëherë. Jo. Ti pajtimin me lënë drejtësisë. Drejtësisë normal, normal. Çka s'kishe falë kurrë n'jetë? N'jetë veç tradhtie nuk e fali kurrë n'jetë. Çka je në gjendje me bo nëse tradhtohesh? Nuk po flas këtë rast prej grus, po qoftë nga shoqëria, nga dikush tjetër. Po s'po di çka me thonë. Çka je në gjendje me bo? Në gjendje nuk i baj kurgja, po m'ja mojt men, ja mojt shumë. Po. Për çka je pishman n'jetë? Ose cili është gabimi më i madh që e ke bo? I ke ra pishman? Pishmonin jam në jetë që nuk e kom kry shkollën, pika parë. Edhe e dyta është që S'ja baj vetit hallall që jam konë në Gjermani edhe jam kthy, në kohë 5 vjet i kom pas. 5 vjet i ke pas? Po. Atje ke qëndrua, po, a i ke pas po. ti 5 vjet? Unë i kom pas 5 vjet, kur jam shku, më ka marrë mu babgjyshi. E pse të mur, pse u ktheve? Vetëm u ktheva se u mërzita, se po ta print me vete, edhe për qëta u mërzita se veç ato nuk ja fali kurrë vetes. Po edhe ke konë ma i ri, ma... Po nuk ka pas gajle, se tash me pas konë, ma mirë ka një jetë ma të mirë për fëmijë kom pas atje. Se këtu s'ka jetë, s'kem jetë. A ishe shku prapë me t'ardhë mundësia? Po, menjëherë. Menjëherë kishe shku? Menjëherë, menjëherë e kisha lshu. Se çka po sheh atje që s'pe gjen këtu? Po, atje është shumë më mirë, për fëmijë, për sigurime, për çdo sen i ki më të mira. Për rruga ka pak po, ka. Rrugët po, se po. E këtu, apo, apo punoni, apo më një mjatë? Po, punoj, unë, unë punoj edhe shoqja punon, unë punoj në bujqësi. Bujqësi? Po. Sa është e vështirë për ty kjo punë? Për mu nuk ka vështirë, se mësu, që 10 vite më shumë. Po. Sa, a paguhesh mjaftueshëm për këtë po, punë që... Po, mirë, mirë paguhem. Mësu ankë, pse me shku jashtë në Gjermani? Po... A që vëlloj, a menon që të presin me tepe t'kuqe me pare? Jo, nuk më presin as me tepe t'kuqe, as me pare. E, po, po është për një sigurim t'jetës për thmi, për thmi. Se na... Edhe këtu ka punë, a menon që edhe këtu po, ka punë? Ka punë edhe këtu, nuk ka keq, po sigurime s'ki. Diçka mu myt, ja se diçka mu rrëzu me vra një kamb ose një durë, këtu s'ka kurgja mo. Cila është gjëja më e vështirë që të ka ndodhur në jetë? Gjëja më e vështirë që më ka ndodhur në jetë është kur më ka paralizu baba. 9 vjet e gjysë babën e kom pas në kolicë. Qajo është për mu vdekje. Ke përjetu ran. Ran, për së tepri e kena përjetu. Tani 9 vjet e gjysë, qashtu, nana ka këqyrë, ka këqyrë edhe shoqja, kanë këqyrë vllaznija, Vllavi i tretë më shumë e ka këqyrë, më shumë të ka këqyrë vllavi i tretë. Vllavi i tretë, po. Ai më shumë të këtë fëmijë. Po, ai është në perëndim, tash në Gjermani është, po ai e ka këqyrë më shumë. Edhe pse larg e paska këqyrë më shumë ti, a? Të ai shku vjet. Baba na ka dek që 4 vjet pi bon. Ngushëllime. Faleminderit. Edhe vetëm për shton jam në jetë që kam qit pikë kam më të keq. Ka qenë gruaja komandant i shtëpisë. A, jo, shumë shumë gabim. Shumë gabim. Që se s'e ki burrin as shok, Veç burrë, atëherë s'ki me pas jetë lumtur kurrë s'besoj. Pse? Nuk mundet qenë komandant as burri as gruaja. E ngarkesa pak më e madhe bjen nga gruaja se jo fëmija, jo punë, jo më thotë tash. A hyp në skele te? Në skele hypi, pa problem. Skele po të ngomën. Po tregon drejt se po më shin një aloent. Ah, pile peshtë mi lënë Fillimisht, çfarë ju bën juve të lumtur në jetë? Kush jau ndreq disponimet? Jeta e lumtur. Sa thuj? Jeta e lumtur, dashnia ndaj burrit gruas, ndaj prindve. Këto janë senet kryesore, një jetë normale. Një jetë normale. Një jetë normale. Kur njeri nuk është i kënaqur në jetë. Kur s'është i kënaqur në jetë, gjithmonë mendon edhe synon, synon, synon e, sa më shumë me, me mrri në jetë. Po, tash me një jetë normale është është mirë. A është gruaja komandanti i shtëpisë? A, jo, shumë, shumë, e, shumë gabim. Shumë gabim. Shumë Ja gabim. Benin? Mm. A je komandant? Jo, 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 se nuk kryta, e- nuk e kryta. Hajde, pse? Nuk mundet qenë komandant as burri, as gruaja. Janë të barabartë. Barabart, është drejtat e barabarta apo dalë? Barabart, barabart. Bile, bile, e, ngarkesa pak më madhe bjen nga gruaja, se jo fëmija, jo punë, jo më thotë tash, po me thonë drejtën tash gati të barabart. Gruaja në punë, burri në punë, do të lodhen kur të vinë, A men- janë, po me thonë që nuk, nuk ka të drejta, jo, nuk më thonë. A mendon ti, a do me qenë barabarta, 50 50 të drejta? Drejtat janë të barabarta, mendoj që A ashtu. hyp në skelet e? Në skele hypi, A pa hyp? problem. Allah ile, Allah. Ja. Unë s'loj janë, kjo lojë janë. A janë barabarta tash ajo? Po barabarta, pa, që Po, qatë. Vallai, tha edhe skele, futboll. Valla Jo, po, jo. unë nuk e kqyri, a po burra, a gru, s'ka mundem e kry. Hyrë në skele, po Ja. të gomën. Jo, inshallah, sa mendon që janë gratë kështu si si te? Që i bujnë barabarta. Që i drejtat. barabarta, A veç thojnë, e shojnë mendon. llafin që ashtu edhe. Valla nuk mendoj që shumë, po tash për tash të mbas po llogariti shoqënisë e familjes seme, edhe duhet më kanë drejtat barabarta. Duhet me kanë. Jo, më kanë Ma drejtat. herët si ka qenë? Ma herët, po- po bazona në familje, po du me thënë prindët e mi në atë kohë para, që unë që 42 vjeç jam martue, 64 vjeçare jam, po bazona, po bazona në familje teme, burri ka pas punë të mashira, gruaja ka pas obligimet në shtëpi, me fëmijët edhe tash. Unë për vit jam e kënaqur, me fëmijë, me burr jam e kënaqur, kam një jetë normale. Edhe Ai, pa s'po kur dukesh për çdo vjet më herë. Jo, Jo, s'po tregon drejt. Pe moj Se po më shin, mirë. s'po tregon drejt, se po më shin një alojant. Ah, pilo peshtë Milan ta. Kur për jetë, si tham. Do maqina, na shta asnjë hiç maqina i lan. Nuk Vet, kom thot, vet është i kujdesëm, kur që po opi aty po, dhe e Po ti merr. shef shpalo duhesh mi lo. Ani pse jo mirë është me kon kështu. Shqyqon, ka ndryshu, ka ndryshu koha, normal koha e bën vetën. Njerëzit thonë koha, po jo, unë mendoj që njerëzit e bëjnë, e, e ndryshojnë kohën, se koha është e njëjtë. Qysh ka lind lidhin qatë pjesë, përsërin qato përëndan, nuk ka ndryshu, po njerëzit vetë janë bidesu, është përmirësu jeta, standardi jetësor, edhe normal gjithçka ndryshon, gjithçka është në evolucionet e. Unë jam Nuk- feministe, unë më shumë, po, Po. e- e- më shumë i përkroj gratë se sa ato. Edhe drejtat ju jap. A do të më jap shans të dytë? Shans dytë? Duhet me dhonë. Duhet Pak me edhe dhonë, duhet me Edhe dhonë. në rast kur tradhton apo ta bëni gabim që Po, s'falë. Shqyqo, unë mendoj për në kohën në rinia,